mos manipulo apo mos mashtro në peshore gjatë tregtisë. Të nderuar vëllezër dhe motra, një sure e Kur'anit famlar quhet surja El-Mutaffifin, mashtruesit. Surja nis me një paralajmërim të tmerrshëm hynor rreth dënimit që i pret në jetën tjetër mashtruesit apo manipuluesit, të cilët e han hakun e njerëzve në shitblerje, ndërkohë që për vete kërkojnë të plot masën e tyre e cila atyre u takon. Prej këtej, ajo sure ka marë titullin surja e mashtruesve apo manipuluesve, që Allahu te barekuhu teala nëpërmjet kësaj sure dëshiron të na vetë disaj dhe të na bëjë thirrje për këtë dukuri të shëmtuar. Sigurisht se në Kur'anin famlart ka shumë ajete ku Allahu te barekuhu teala bën thirrje që ne gjatë shitblerjes, edhe atëherë kur i peshojmë gjërat, të jemi korrekt. Me lejoni të përmendi disa ajete për këtë dukuri të shëmtuar. Allahu te baraka ve teala na tregon se si populli i Shuajbit alayhis salam ka qenë një popull i shturur, si ata kanë pas këtë vesë të shëmtuar dhe në peshore kanë bë hile, nuk kanë qenë korrekt, dhe kjo ka qenë shkaku që Allahu ka dënuar këtë popull. Thot Allahu te baraka ve teala, duke e urdhëruar dhe duke e mësuar Shuajbin që Shuajbi t'i drejtohet dhe të porositë popullin e tij, wala tabkhasu an-nas ashya'ahum, dhe ju mos ua mungoni njerëzve hakun e tyre. Mos ua mungoni në peshore kur ata, kur i peshoni gjërat e tyre në gjatë shitblerjes, mos ua mungoni hakun atyre, ajeti 85 surën A'raf. Po ashtu, në të njëjtin ajet, Allahu kërkon nga ata që të jenë korrekt në peshorët e tyre. Fa auful kejla wal mizan, kur peshoni dhe i matni gjërat, të jeni korrekt dhe të drejt. Kur jemi tek çështja e hakut të nderuar vëzër dhe motra, apo tek çështja e të drejtës së tjetrit, është një çështje që të gjithë pejgamberët e Allahut e kanë konfirmuar në vazhdimsi fuqishëm, që kur jemi tek haku i tjetrit, duhet të jemi korrekt dhe të drejt. Këtë Allahu të barëk wa ta'ala në kaptinë në Hud, ajetin 84, wala tenkusu l-mikjala wal-mizana, inni arakum bi khairin, wa inni e khafu alejkum adhabe jaumin muhit. Allahu të barëk wa ta'ala në përmjet Hudit, fat ku Hudi e përësit poblën e ti, duke për cilur përësin Allahot, wala të nënkusul mikjala wal mizan, dhe ju mos mungani dhe mos e cungani në kandari dhe në peshorën tuaj, kur bëni shitblerje hakun tjetrit. Inni erakum bi khairin, nëse ju jeni korekt, atëherë do t'jeni në regull, nëse nuk respektoni këtë parim, dhe u amungani hakun të tjerve, inni e khafu alejkum adhebe jomin muhit, unë friguhëm për ju, se nesër në ditën e kiametit, ju nuk do të keni ka të ikni prej dënimit dhe vuajtjes së asaj ditët të madhe, për shkak se u a keni hëngër hakun dhe u a keni cunguar hakun të tjerve. Ndërsa, në të njëjtën sure, në një ajet më vonë, në ajetin 85 në surën Hud, Allahu te baraka ve teala prap konfirmon dhe kërkon nga ne që të jemi të kujdesshëm dhe korrekt. Aufu l-mikjala wal-mizan bil-qisti, kur peshoni të jeni të drejt në peshorën tuaj. Allahu te baraka ve teala këtu përmend peshorën, mirë po korrektësia, drejtësia dhe haku i tjetrit duhet të respektohet në të gjitha aspektet e jetës. Pavarësisht cili do aspekt që i takon, duhet të respektohet, për arsye se korrektësia dhe drejtësia është virtyt dhe vlerë të cilën Allahu e kërkon nga ne. Edhe pejgamberi alayhis salam i porosit të tregtarët që të jenë korrekt. Po ashtu dhe sahabët, si kur Omeri radiallahu anhu ka ndodhë, shumë herë ka dalë në pazar, ka dalë në treg dhe i ka porosit tregtarët që t'i frigonë Allahut, që të jenë korrekt, që të jenë të ndershëm dhe të mos bëjnë manipulime e mashtrime e hile në shitblerjen dhe tregtinë e tyre, dhe të mos u amungojnë të tjerëve hakun, për arsye se kjo është një gjë e dhimbshme nesër në ditën e gjykimit për ata të cilët
kanë qenë lakmitar, për ata të cilët kanë qenë lajkatar, për ata të cilët kanë qenë manipulus dhe u kanë munguar hakun të tjerëve dhe nuk ju kanë frigu Allahut subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun dhul gjelal që të na drejtoj dhe të na uzej rrugës mirë dhe rrugës mbar, të na imbush zemrat tona me plot dashuri dhe respekt ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Derin takimin e radhës, gjithmonë ju lojmë në sigurin dhe mëshiren e Allahut subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.